Unë më bërë, barë paqë. Ne këj kanë dhjetë ndërthimi këtu. E do puna. E qëpar për ndërtoni? Fabrik marmalate. Ju lumëshin duart dhe të hani gëzuar. Ta ashti me poplin se ne vetëm ndërtojmë. Hajde marmalate, hajde. Po, a ka filluar prodhimi? Akoma jo, për dy ditë fillon. Goja leng po më shkon. Në kohën ton, marmalata ishte sikur haje mut. Jo këtu, ndryshon puna, është njësoj. Ju lumtë, ju lumtë, punon qeveria. O zotri, nuk i ke sytë në balë, po ndërtojmë një vëce. Shfar mo, hale? Po hale, ora hale, se nuk ka asë njërë shatë. Dhe mua, ashtu mu duk në fillim. O zotri, në lera atë punojmë, se me këtë hale po mbaj familje. Mire beni, se në Tiranë zorë se gjenë. Këtu të këna që të bytha me ndërë kure benë. Këtu është ajri freskit dhe nuk mërë infekcion. Me që mëra rruga këte, a mund ta inauguroj? S'ka mbaruar akoma. Pastaj ti e di, kush punon, i pari fillon. E mora vesh, kush punon, i pari e provon.